Pasi që i dite se në cilat pika gjendet Expo Smi, emisioni 05 dhe Expo Smi ta dhuron një kupon me 0% provizion në Expo Smi. Mundesh me shku, me shit ose me blej çka do. E mirë. Jemi për emisioni 05, prej nga je? Unë jam i fshatit Jezerc, komunës Ferizajt. Fshatit Jezerc. Po. Rregull. I nderuam, jam sheshin e Ferizajt edhe për shpërblime Po. nga sponsori jon Expo Smi. A e din se çka është Expo Smi? Jo, nuk e di. Nuk e di. Ke dëgju për këmbimoren e kriptovalutave? Po, kum Expo dëgju. Smi? Po, kum dëgju. Është kjo. Po. Sa pika i kanë Ferizaj? Sa pika i kam? Ose në krejt Kosovën, në ku gjindet? Parafarsisht. Ose veç qytetet, thuj. Në Ferizaj, Okej. në Prishtinë, Po. në Gjilan, në Prizren. Mirë është me kripto apo diçka? Shet, Ma herët blej. po, ama tash për momentin jo. Për momentin jo. Po. Në rregull, gjithsesi, pasi që i dite se në cilat pika gjendet Expo Smi, emisioni 05 dhe Expo Smi ta dhuron një kupon me 0% provizion në Expo Smi. Mundesh me shku, me shit ose me blej çka do. Okej, faleminderit. Urna, vetëm kthe për kamerën. Veç një moment, kështu, edhe në këtë pjesë, 0% provizion nga Expo Smi. I nderuam, faleminderit shumë që u Shumë ndalë. kalori mirë edhe jo. Ciao.